Shikoni, këna, më parë shkojnë në vend, se sa i fitojnë dot zgjedhjet me një kryekriminel si Edi Rama. Jo, doktor, ne s'do t'ikim në hënë. Ne do bëjmë revolucion të madh moral. Populli do zgjohet, Shqipëria bëhet. Nuk bëhet revolucion me babain në listë të mbyllur, me paratë e vjehrrit të pushkatuar nga vetingu. Revolucioni po ndodh, 7 e 7, 313. Lulzim brother, je një rast i pashpresë, një kukull e Ramës, ja çfarë je ti, kukull e kukullës së Sorosit. Ik o Luli shko fli, u zgjuar për t'i dhënë shpresë popullit, ti ke retë me sy hapur. Doktor, e largo këtë budallajnë e Ramës. Për lapaj, ti je ardhmja, po e ardhmja që vjen nuk është më e ardhme. Prandaj ti duhet të mbetesh e ardhmja që nuk vjen kurrë. Kështu shkur në një voz zhgënjimi nga kampi armik. O Rame, bufi do debat, se ju jeni bashkë, po 7 e 7, 313 Rame. O Luli, po paske qenë mortje fare o burr. Ik o fli na ler të bëjmë Shqipërinë. Jo, poj, duhet të bëjmë planin e vjedhjes madhështore të zgjedhjeve, një plan madhështor. Do vjedhim zgjedhjet? Jo, o lapaj, do na i vjedhin. Hehehehe, Rama, kush tjetër?